A e ke taku një herë Noizin kështu personalisht, a? Qysh? Noizin e ke taku një herë kështu personalisht? Unë e kom taku Noizin, a pse kush kari në Noizi o bob? Jo, jo, them kështu. Për mua. Jo, jo, thash, a e ke taku një herë si shok? Jo për gjë. Unë e kom takua. O këzan, Jo, nga. a e din ti mas pari me kanë një të fol këtu në live? Jo, unë nuk ta thash, Nuk je për për zotin. ti alo. Okej, po unë nuk ta thash për keq, unë thash, a je taku një herë live, a ke nejt, pa të keq. Jo për gjasme me tulti, se s'jam budall me O tulti. shpirt, e din Noizi. Qa fjolla është Unë direkt me s'jam- luftë kjo çuna. Unë s'jam fons, unë s'jam kon kur fonse e Noizit. Po me më qa fanze ti nuk je mosh me qenë fanze. Unë s'jam kon kur fonse edhe pa u kon këngëtare, ty në herë, unë jam rrit edhe jam lind Prishtinalike, jam bash, Prishtinalike, e Prishtinës bash, edhe tjetra jam rrit me një familje shumë grande. Baba jam ka qenë ndër më i madhi, më i pasuni në Kosovë. Jo në Kosovë, po më i me thonë edhe në këse. Jam rrit me një familje shumë të madhe, grande. Edhe nuk është që mu më ka bo muzika, vedem fjolla, këngëtarja, tripa, po familjen e kam edhe e kam pas, mund është me pyet këto privatisht, se këtu s'po për familjen teme të kam punë. Biri jame. Shumë gangster e herë. A ke rraf në herë në i çunë? Une, o i zemër, une djepin e kom pas mangupes. A din që i bjen të na? Të jo. Po. Nina, nona, mangu plak. E veç shtu. Pilote i herë në timon, besoj. Vetë Klevion. Se ke qenë me Klevion? Unë e se di kom harru me E kam bashkë. Se ose di me Pas Klevion. na gra, diçka Audis, diçka më ka përmend një kongë, diçka. Se di, se kam gjurë. Po dhe, një farë tripi që është shapedione, Aha. kështu. Pilote në Audi, Fjolla Morina, thot. Po dhe diçka që ashtu u punën. E, Si është konga më çuna, komentoni pak rëp. Familja. Në qa veni i rritë në- Unë nonën ja fshifsha kriminele, po a dim se ju thuni kriminele, pse na kon grande babës. Jena kon grande o babës. Asnjë cek s'ka guzu me boe. E po Klevio, ka qenë i famshëm atëherë kur e ke pas taku? Ceca ka flajt në hotel të baba jeme. Ceca Rëznatovic. Kush është ai? Hen në Google e këshyr birë, kush është? E kriminela, ë, në. Po, nga këtu të na, si t'ke, se të jam, para luftës, vlla, s'ke pas shore pa komuniku me sërbë. A o që? Me Si shkia. s'ka? Po mi mos shoh. Ja, po, bashk. Edhe po, babës tem ju kanë tut shumë. Se u bon shumë grande, baba jeme. Edhe i vetmi shqiptar u konë që ka mojt me migjallarët e mi muzikë shqiptare edhe këngëtarët gjithë me Shqipëri, me Kosovë kanë majt në hotel te familja jem. Edhe i kanë investu edhe i kanë ndihmu edhe krejt këngëtarëve. Edhe tash ti mund me thonë gjithçka, po kupton njerëz kështu se përpara u konën kush A ke vlla, Fjolla? Vlla, a ke vlla? Një e kam. Pa që jetë. Po motër nuk e. Motra i kam, motrat i kam, njënën e kam në Amerikë, njënën në Portugali, edhe vllavin në Francë. Katër kalamaj. Kam jashtë, veç vetë unë në Kosovë. Nuk e lëviz në herë nga Kosova. Jo, kom lëviz, qikën e kom linë në Do të Amerikë. bëj i pyetje tani, po me këtë fisnikun, si e njoftër? Po, vallai me thonë drejt, a, kot e kot nuk e di as vet, qysh ka ardhë deri te qaj momenti, po pa të ardhë një moment cilën une i përjetova një lidhje që e pata, vdiq personin në fjalë që shumë e dashurova. Edhe E bujta shumë, pastaj u lodha për qasaj jetës, e thash, hajte bëj një djalë kështu të mirë, djalë i mirë, a vëden? Ky është të kesi djalë i mirë, edhe më ka njoftu një djalë i hallës, fakt, po ai nuk e ka njoftën kështu me gjona, e ka di që djalë i mirë. Edhe vendosa me njoft kështu, kot. Edhe ai për respekt, se ti e nje edhe nashta personalisht, kështu munohet me ti thu me këto s'ka kur të rren. Po, është kejt ndryshe. Edhe u bo që ashtu, që më thonë, s'po foli më shumë. Cila ka qenë dhurata më e madhe që ke marrë? Ko. Unë s'është që ku marrë dhurata këza kështu. Si s'kam bërë ndonjëherë në i mashkull dhurata? Jo, këza. Pse? I kom dashtën kështu, pa dhurata. E me në i dhurata kanë bërë për qepë ato? Po dhuratat e këzak në një shifra i kom ble dhe vetë. Qa ke ble më të shtrenjtë? Po kom ble që janë onën gjithçka, vëllai Hermesa, gjithçka. Kom ble dhe vetë. Qa s'kom ble? Diamanta, Hermesa, tënat. Po s'janë ato këzak interesant bre, gëm që po të them. Krejt mi pas diamantat, kur njeriu dëshpëron edhe nuk është realist edhe nuk është me të vërtet person i drejt, për mu nuk vlen. Unë jam qasi tipi, heq, kejt i gjuj, mbërdhag i gjuj. E, për femna tjera nashta, a i dim pse? Pse unë jam rrit me një familje shumë pasun edhe s'm duket s'mu ka duk kur pasunia edhe senet. A po kupton se unë e din që kom pas shtëpinë teme, kom pas me ruje për para fëmijë kur jam kon. Edhe për që ata s'mu ka duk kur interesant. Për kur jam lidh, se s'm kanë bo përshtypje senet. Jam e kom pas gjithë atë ndjenjën me dashuru dhe me dashtën. Kjo është interesante une. Edhe që dhe s'm kanë bo përshtypje dhuratat. I don't give a fuck. Fjolla, po... A je normal o kozak që jam të full me ty unë Po, me që jam të normal, shtëpia të normal full muhabet. jam, normal jam. Tani du me të pyet, cili ka qenë investimi më i madh që ke bërë ndonjëherë? Investimi më i madh që ku bo, e ku bo në muzikë, në karrierë. Videoklipet që i boj unë në 20.000 euro harrej që Qa këngë të vejt tatën? Qin ke më hitin më të fortë? Po, fucking bitch i ka thye, rekorda. Se ka emrin? Fucking bitch. FB. Bëjt. Edhe Trileqja, edhe jena Trileqe. bo, Po qa është kjo këngë Trileqe? Se kuptoj. Po e kena pas bo me Ellin Ellin trip, kështu aj. Trileqe 11 milion. Qin ke më të fortën? Ngëm, FB-jen e kum pas shumë miliona ka pas, po Flori Mumajesi ka pas problem me arkivën, edhe të na e kanë heq videoklipin prej arkivës, se ka pas ekstrem shumë, imagjinoj në 2013 kur u dole ajo, milionëshin e ka kapën, vetë Noizin të kallëzon. Se qa ka bërë Noizi? Ma bëj kjo birja ke shirët me që do. Noizi. Po, O erdhi Noizi, o Noiz, qa kere? Kjo është këngë e fortë. Po, e kom pas. Është e fortë sa. Kjo është sa e fortë. Ti është dru. Dru në madh, Kjo po Glock në dorë. E fortë, e fortë kjo këngë. Tu duhet të jesh shumë spat me këtë këngë. Ta lëshosh pa dur. Thonë se kuptimi kësi mirë, Para 12 vjetëve e ke bërë këtë këngë, po ne? edhe sene tjera mirë. Me 13 ka dalë kjo. Thonë se kush nuk din me këcy, shumë sene dhe mirë. Rëp të kam hyt në atë kohë, kjo ka qenë hit. Thonë se ti din Ndërkombëtare. mirë, shumë mirë me bo. A, a është kjo? A, a do me ma thy apo do me ta thy? A kjo është? Apo? A don me ma thy? A don me ta thy? Me ty e ka me ty. Sa fjora e. Okej. Nuk kam qa me të thonë. Pse tash, fucking bitch? Jetë me rëmshie, a? Pse tash, fucking Me bitch? gogë në dorë, fjolla, 3-4 gram në xhep edhe. E, sa vjet i ke pasur në 2013-ën, o vlla? Unë jam 33. Në qa viti ka dalë kjo këngë? 2013-ën. 2013, unë kam qenë sa vjeç i bie çunë. Komentoni pak. Para sa viteve i bie? Para 13 vjetëve. 20 vjeç. Po me stresin, që i ke me stresin? O, sa jam ta burra këtu, o vlla. Edhe e këtë fort, edhe këtë me stresin. Edhe kjo me stresin është baba. Baba. Këtu ka qenë dhe Klevja. A? Po me këtë Arjan Çani, si i ke punët e? Me kë? Me Arjan Çani. Unë kam me asnjë diçka keq, me këtë e kam mirë. A ke pas shku atëherë te Çani? Po shumë në fillimet e karrierës, po kom shku. 500 tabela na kanë dalë o fjolla, nuk ik live i fare. E qa me bo tash? Ka zëmë unë qa me bo, po Nesër do të me të fut në Instagram, unë ty me ta bëj intervistën tamam. E, për që ata se une nuk thojsha në TikTok, s'kom nëj farë. Po pra, po duhet, kot nuk të bona në Instagram unë budalli. Vallaj, unë kesh të thonë. Kot më therë, ta kishim bërë në Instagram do ishte 1 milion herë më mirë. A beson që ju thash këto, i thash ma mirë me pas bo në Instagram. Apo mlin? I thash. Thash Nga që diçka, dolën po shumë mirë, tabela, po dolën pas, 20 po tabela për kokë familjes, 20 tabela, ty ta mbyllën live-in çfarë. A e pe që ta mbyllën live-in çfarë? Po, e kush ta mbyll? TikTok-u mor vet. Hiç jam e flak bre për që TikTok qa puna e shti TikTokit o bob. Se di rëpë. Problem është. E, a po bëni lek ju me këtë TikTokin, a? Jo rap lek sa dush, po. A po, a? Ma kanë mbyllur mu TikTokun e madh, tani më hapet e ky është TikToku ri. E pse ta ka mbyll? Për alkoolin. Allah ine. Për zotin, po. Ja dhe tani jam me tabelë, rëpë. E ku janë çdo tabela se si marrë? Restriction. Ata nxjerr atje, restriction ty. Posh njerëzve që ke live, ke një restriction, e ke ajo? Ani, hajtë se jina tjetër det, mos ta. Nesër, jo, man pastaj në privat edhe do ta lejmë një të fortë që të hym, ja kupton të mos na mbyllet live-i 3-4 herë, se më mbyll live-i 3-4 herë ikin njerëzit. Po dhe, okej, ju bo. Nesër? Nesër, do të marrëm privat që ta postoj prapë për nesër në Instagram. Edhe marrim pim dhe alkool për qef edhe arrim tamam. Aty Dakor. më është. Aty bëjmë ç'a duam. Okej, dhe, po. Mirë pra, love you, shumë respekte, i orë kena ne, ta rujt Zoti Ta faj familjen, të shumë. dush.